Prokuroria Themelore Publike e Manastir ka lëshuar urdhër për zhvillimin e procedurës hetimore ndaj dy personave, njëri prej të cilëve dyshohet për veprën e tij zgjatur, shmangje nga tatimi nga neni 279, paragrafi 2 i kodit penal, ndërsa i dyti e ka ndihmuar në kryerjen e krimit. I dyshuari 62 vjeçar, pronar dhe udhëheqës i një subjekti juridik në manastir, me ndihmën e punonjësit të dyshuar 41 vjeçar, ka shmangur pagesën e tatimit mbi fitimin dhe në mënyrë të paligjshme ka ulur detyrimet e TVSH-s. Në fund të vitit 2019, sipas evidentimeve kontabiliste, të paktën 11 persona fizik kishin detyrime të papaguara ndaj personit juridik. Ata i përmbushnin detyrimet e tyre duke i paguar para të gatshme të dyshuarit personalisht, duke paguar me para në dorë ose duke i kompenzuar me pajisje. Nga prokuroria thonë se dhe pse i kanë shlyer borgjet, detyrimet e tyre ndaj personit juridik në evidentimet kontabiliste janë paraqitur si të hapura, pra nuk janë regjistruar, kështu që i dyshuari i parë nuk ka llogaritur, raportuar dhe paguar tatimin mbi fitimin për ta në masën 10%. Ekziston dyshimi bazuar se në këtë mënyre ka dëmtuar bugjetin e shtetit për 7.210.321 denar. Gjatë vitit 2019, përderisa është hapur procedur para falimentimit dhe ka pasur ndalim për tjetërsimin e pasurisë së personit juridik, i dyshuari i dytë ka përgatitur 9 fatura shitjeje me shumën e llogaritur të TVSH-s, të cilat i dyshuari i parë i ka nënshkruar dhe me ato e ka transferuar kamion të një personi tjetër juridik në pronësi të tij. Prokurori publik i ka dorëzuar gjyqtarit të procedurës paraprake nga gjykata themelore në manastir propozim për saktimin e masës arrest shtëpiak për të dyshuarin e parë, ndërsa për të dyshuarin e dytë është saktuar masa e kujdesit.